edhe miku im Lulzim Basha këtu, pasi bëri më në fund një akt leadershipi me marrëveshjen e 18 majit, e mohoi se u trëm nga frëngjita Josefinës dhe Dastrit Patozit, u trëm nga kryengritja në palat, u trëm nga oficiarët e shqupit që humbën karriget e tyre, dhe natyrisht nuk diti më se çfarë të bëj përveç se të kthehet aty ku është më rehat çdo njëri prej jush, te çadra e dasmave, tek lufta me krimin, me drogën, tek lufta me të keqen e madhe. E mohoi dhe ç'a bëri? Ripohoi politikën qorre, politikën shurdhe, politikën me mece, që për 4 vite ju katandisi juve në një gjysma gjel, nga një gjel i lagur po krenar në 2013-ën, sot jeni një gjysma gjel, edhe i lagur, edhe krenar, po edhe për të ardhur keq. Shto këtu dhe miqtë e LSI-s, që qetësin dhe dashurin e ligjës vjetër e ka zënësuar me lapa zanërin dhe me vaj me detrin e linjës së re, dhe panorama e opozitës bëhet bir o lul vllaj, këtë qajm par ty a motrën ton që keni një hallë